Rahmanirrahim, me emrin e Allahut të gjithë më shirëshmit, më shirë plotit. Për shëndetet të dashur shikues dhe dëgjues të nderuar të radio televizionit online Drita e Kuranit. Falëndërimet dhe lavdrimet tona ja dedikojmë Allahut të madhëruar, atij i cili është një dhe vetëm. Salavatet dhe përshëndetet tona shkojnë për profetin Muhammed, për familjen e tij të pastër, për shokët e tij të zgjedhur dhe për të gjithë pasuesit të rrugës së tij deri ditën e fundit. Shikues dhe dëgjues të nderuar, një përshëndetje ngrohtë edhe për ju, një përshëndetje e paqes, selamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, begatia dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Sot do të sjell temën dashuria ndaj Allahut është një cilësi e besimtarëve, ku do të sjell disa mënyra apo pika interesante se si ta fitojmë dashurinë e Allahut të madhëruar. Do ta nisim me pikën e parë, tradita kuranore. Dashuria është një pritje dhe një prirje natyrshme njeriu drejt një objekti që i jep gëzim atij. Ai është një magnetizim që tërheq njërin ndaj tjetrit dhe dashuria ndaj Allahut të plotfuqishëm është një cilësi e besimtarëve. Ai është një magnet absolut për zemrën e njeriu. Dashuria e besimtarëve është e veçantë në aspektin e fuqisë së saj dhe për këtë arsye i bën ata të dallojnë në sjellje dhe në veprimet e tyre. Kjo është një shenjë besimit të plot dhe të përsosur të imanit. Kjo është për këtë arsye dashuria është e përhapur kudo dhe pa prekur nga kushtet e jetës gjithnjë në ndryshim. Dashuria është futur brenda nesh me natyrën. Me kalimin e kohës ajo rritet brenda nesh dhe përfshin të gjitha aspektet e modelet e sjelljes njerëzore. Po kështu, dashuria për krijuesin mbillet në krijimin e njerëzit. Kjo dashuri është ndëri që njerëzimi mbart duke dalluar nga krijesat e tjera. Të kalojmë tek pika e dytë. Drejtësia si një mjet për të fituar dashurinë e Zotit të Madhëruar. Në vizionin islam dashuria ka disa modele dhe metoda për të tërhequr dashurinë e Zotit. Një nga këto metoda është vendosja e drejtësisë. Dashuria është i lidhur rrënjësisht me vendosjen e drejtësisë dhe ndeshmërinë në komunitet. Kur dashuria ofron motorin për rritjen ekonomike të një shoqërie, atëherë ajo shoqëri është ndërtuar mbi ngrehinën e drejtësisë. Kjo është në qendër të islamit si vizioni progresit njerëzor. Kurani i tha më lart, thotë se rezultati i themelimit të drejtësisë është dashuria ndaj Zotit për themeluesit e drejtësisë. Drejtësia duhet të vendoset në marrëdhëniet e dikujt me krijuesin, duhet brenda familjes, në sferat ekonomike dhe ligjore, në sferat politike dhe shoqërore e tjerë. Edhe një herë ne e shohim rolin kryesor që luan dashuria në krijimin dhe zhvillimin e komunitetit. Pika 3. Pastërtia si një mjet për të fituar dashurinë e Zotit. Një tjetër metodë për të tërhequr dashurinë e Zotit të madhruar ndaj komunitetit është arritur me anë të pastërtisë në çdo formë, si fizike, ashtu edhe shpirtërore. Allahu i madhruar në disa ajete të Kuranit Kerim thot: Bismillahirrahmanirrahim. Në të vërtetë, ne kemi nderuar bijtë e Ademit. Sure Isra, ajeti 70. Allahu nuk ju ndalon të silleni mirë dhe të jeni të drejtë ndaj atyre që nuk luftojnë kundër jush për shkak të fesë dhe që nuk ju dëbojnë prej shtëpive tuaja. Me të vërtet, Allahu i do të drejtët, dhe të në surën Mumtehin në ajetin 8. Allahu i do ata që veprojnë me drejtësi, dhe të në surën Hujurat në ajetin 9, dhe Allahu i do ata që pastrohen shpesh, dhe të në surën Teube në ajetin 108. Në Kur'an thuhet se Zoti i do ata që i bëjnë vetës dhe i bëjnë vetën të pastër. Kjo pastërti i përshkon të gjitha aspektet e shoqërisë, duke filluar në nivelin individual në të gjitha aspektet e ndërveprimit të komunitetit brenda vetvetes. Kjo tregon rolin që mund të luajë jeta e komunitetit në tërheqjen e dashurisë ndaj Zotit në drejtim të zhvillimit të komunitetit. 4. Veprat e mira si mjet për të fituar dashurinë e Zotit. Veprat e mira janë mjetet e tjera me të cilat komunitetit mund të tërheqë dashurinë e Zotit të madhëruar. Allahu i madhëruar thot në Kur'an, në të vërtet, atyre që besojnë dhe bëjnë veprat e mira, i gjithë më shirëshmi të të durojë dashuri, dhe të nësurën Merjem në ajetin 96. Naturisht, veprat e drejta nuk duhet të jenë vetëm individuale, por edhe veprat e mira në nivelin e familjes dhe të komunitetit. Kështu, duke ngulitur veprat e mira në nivel të përbashkët, arritet një tjetër mjet për të tërhequr dashurinë e Zotit të madhëruar. Pika e 5. Dashuria e Zotit është përmbushja detyrimeve të bashkësisë ndaj tij.
Duhet të theksohet se dashuria e Zotit për komunitetin është e lidhur edhe me përpjekjen e komunitetit në rrugën e tij dhe në përmbushjen e detyrimeve të komunitetit ndaj Zotit. Zoti paralajmëron në Kur'an se nëse bashkësia e besimtarëve do të largohej nga feja, ai do ta zëvendësonte atë bashkësi me një komb të cilit Allahu do t'i donte ata dhe ata do ta donin Allahun. Dhe Kurani përshkruan kështu: në të vërtetë, atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, i gjithëmëshirshmi do t'u dhurojë dashuri. Është ajeti 96 i surës Maryam. Ta duash krijimin dhe përmbushje dashurisë së Zotit. Kur bashkësia tërheq dashurinë e Zotit, formohet themeli i komunitetit. Zemrat janë të tërhequra me njëra tjetrën. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, i ka urdhëruar besimtarët që ta duan për vëllezërit e tyre atë që duan për veten e tyre. Prandaj, për të dashur atë që ka krijuar Allahu, atë që ai ka urdhëruar në dashuri, është në të vërtetë një përmbushje dashurisë për Allahun. Kështu, në mendimin islam, dashuria për Allahun dhe dashuria për krijimin e tij janë të ndërthurura. Për shembull, Allahu thotë në Kur'an: "Të gjithë mbahuni fort për lidhjen e Allahut, Kur'anin, dhe mos u përçani. Kujtoni dhuntitë e Allahut për ju, sepse kur ishit në armiqësi, ai pajtoi zemrat tuaja, e në saj të dhuntisë së tij u bët vëllëzër, dhe ju ishit buzëgrëmine së zjarrit, ndërsa ai ju shpëtoi prej saj. Kështu Allahu ju a shpjegon shpalljet e veta që ju të drejtohuni në udhën e drejtë." Lexojmë në surën Ali Imran, në ajetin 103. Kështu shikues dhe dëgjues të nderuar, lidhja përbashkët e dikujt me Zotin dhe dashuria i kthejnë armiqt në vëllëzër. Ajo gjithashtu mban premtimin e një komuniteti që garon për dashurinë të plot fuqishmit. Dashuria për krijuesin duhet të pastrohet në dashurinë për atë që ai ka krijuar. Dhe për ta mbyllur themi se, sikurse e tham, dashuria në këtë kuptim të plot ka fuqinë të jetë baza e krijimit dhe zhvillimit të jetës në komunitet. Allahu madhëruar na bëf nga ata të cilët e përpiqemi të fitojmë dashurinë e tij dhe të jemi një komunitet të ditë të duam njëri tjetrin për hir të Allahut të madhëruar. Kështu që ndajemi së bashku me këtë temë të bukur për dashurinë për Zotin, duke përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, begatia dhe mëshira Allahut qoftë mbi ju.